Pas arrestimit nga policia, 52-vjeçari Tonin Prendi është shfaqur krejt i qetë, ndërsa u ka treguar bluvët të lezhës dhe arsyet e krimit që ndodhi një ditë më parë në Mërçi. Nga hetimet e deritanishme ka rezultuar se autori, pasi kishte qenë shkues që mbesa e tij të bëjë nusja djalit të viktimës, kishte krijuar lidhje të ngushta me krushkun. Ata takoheshin shpesh dhe Gjin Marku i kishte lënë shtëpinë në nënruajtje dhe kryerjen e puneve të ndryshme në tokën e tij, që ndodhi rreth 200 metra larg banesës së vrasësit Tonin Prendi. Kohët e fundit me syre kishte patur pak kënaqësi që lidhej me refuzimin që viktima i kishte bërë mikut të shtëpisë së tij për të mos i dhënë punë të tjera. Kjo shmangje ka ardhur pasi Gjin Marku nuk ka qenë i kënaqur me punën e bërë nga Tonin Prendi dhe kështu ka ndodhur edhe një ditë më parë pas korjes së barit. Viktima i kishte thënë autorit që nuk do të kishin me punë së bashku dhe se punët e shtëpisë së tij do të ja besonte disa punëtorëve të tjerë. Mëngjesin e së mërkurës Gjin Marku ka marrë 3 punëtorë dhe ka shkuar për të mbledhur barin në parcel, sapo e ka parë duke kryer punët me punëtor, Tonin Prendi ka marrë një armë zjarri automatik dhe ka shkuar drejt mikut të tij. Viktima ka parë autorin duke ardhur me armë zjarri dhe ka tentuar të largohet, por nuk ka patur kohë pasi ndaj tij është shkruar bëshëria automatiku. Plumbat e kanë përshkuar tej për tej 64-vjeçarin Marku, duke e lënë të vdekur në vend. Ngjarja është parë nga punëtorët, të cilët janë larguar me shpejtësi nga parcela nga frika e autorit. Ky i fundit u largua për t'u arrestuar pa kohë më vonë. Ndaj tij rëndon akuza vrasjes me paramendim, ndërsa vjojnë hetimet për zbardhjen e plotë të kësaj ngjarje të rënd.